Përshëndetje krejt dhe mirë se erdhët tek një video re. Sot kena më vazhdu lojën Red Bull 4. Episodi, dhe më nëse pjesa e parë e lojës Red Bull 4. I na dojë pak jashtë Robloxit dhe lojave horror. Edhe njerëz, qysh po shihet, kjo loja që edhe kë kanë. E, pse u bu mërë kështu? I 4 orë? O, qysh shpi bëj kanë? Të u pat në 4 orë. Që në mërë sa fort? Tash, oh, tash ky të pi kujt në bo apet rrumullak tukën. Kështu që na po vazhdojna. Janë. Nejse, na po vazhdojmë qështu, ë? Ti kryjmë levelin e parë. E, sa për fillim, po duket i lehtë. E, besoj kjo loja ka me zgjat 5 pjesë. Nashta e pëlqeni, nashta i pëlqen, është një lojë shumë e mirë. E kum postu këtë lojë disa herë në kanal edhe e kum fshi, po u konë puna se s'di, e lejsha ka herë YouTube-in edhe i fshisha. Na po vazhdojmë ashtë kënej. Na lështë të bojnë na respawn. Na kthejnë krejt zemra që shikim të kështu. E mirë është. Na po vazhdojna. Oh, no, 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 no. Shkojna ne. Edhe na njerëz, do me thonë, po do fka me qu qëto nalt. Hajde më shpejt. Edhe që njerëz, hypëm. Tash vazhdojnë atë poshtë. O, po do fka. Oh, kështu. Mu more. A, po e dëpt jam. E morëm qëto. Një lojë këgja interesant. Edhe e krejtë më qëtë level. Oh my God. Në veç pak të bojmë respawn. Ose restart. Edhe në tash do të me marrë qëtë farë senin me rrët. Edhe hypëm qësajde. Edhe u kry edhe që kja, e morëm checkpointin. Në mund që ky flamuri njerëz është checkpointi, që? E, që të më bo tash, oh, pe di. E gjujmë që ato pusht. Oh! E, po njerëz qa bo ma për pak. Edhe mirë. U kry edhe që ky levelin, a levelin e. Do më thonë pjesa e parë njerëz i ko 15 levele. Edhe besoj që ka me pëlqy kjo lojë. E, shtu është rrezik se shtu s'di bash mirë. Oh my God, oh no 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 no. Edhe e kalum njerëz, shumë e lehtë. Të presim tash këtë farë. Oh, no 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 no, oh, këtë ja para vo këti shqipe. Edhe e kryetëm edhe qëtë level, level 6. Kur të kryjmë njerëz, do më thonë, pjesën e parë të lojës, do kum ja u tregu edhe këtu pjesë tjera që janë levelet e tjera. Do më thonë që kjo është një vend natyrë, peshini. Vendet tjera janë nëpër pylle, nëpër se farsenesh. Këtë sejmë që të e qisëm mirë. Hypëm të kjo seni me rrët. Edhe do të me nalë që të është nesh. Tash po do të kam e ngri qëto. Edhe po besoj që do të me qitë qëtë farë kutien. Po. Oha. Edhe e qëtëm. O, kështu ro. Pa për të me ro sen se shumë veç. Po përtej më ngjita, për të nalt. No, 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 no. Shpak. E mirë, o. A më kanë shtu njerëz edhe do kësi me brijën, a? Janë pak ma të shtirë. Të mos pas ka sen. Edhe hëpëm, checkpointin e morëm. Oho, kështu mirë. Kështu dek. Nëse më jo me dek, po më ik në zemër. Qëto po të fka me qitë, ish pak. Qëto, njerëz, po të fka me qitë që knej. Edhe me hyp nalt këtë. Oh my God. Po mirë e ko morë ato, a? Edhe më rrejtëm në levelin e 8. Mirë e thash, level 8. Po, do të me myt, njerëz, që to se na jep kësi farë. Që ja, ju thash, na jep kësi XP-ja që janë këtu. Yes, e myta. Edhe po të me pos kujdes që të mos më na rrugë shke, njerëz. Jo të bën se të myt. Nuk po provoj se të myt, se e di une. Edhe shpresoj, njerëz, që me na bo mirë. Ta është dhe me thonë të vazhdojmë. Që është zafër dull. Ta është shuku po du ka me hypë të që ke farë që sillet, që ke farë fuza. Opa. Okej, shumë e lehtë. Edhe, mirë është. Shumë e lehtë, njerëz, edhe 6 levelin në kanë metë për këtë pjesë të parë. Nëse do një pjesën e dytë, mundi mi bo, njerëz, 5 lojka për pjesën e dytë. Edhe ne vazhdojmë. Veç të myqëm njerë që to edhe të morëm që tyll. O jo, kështu për tjetërën orë, për tjetërën onë këka. Sille dhe pak mirë është. Edhe, o, mo, bre, që të zdi. Opa, goti, edhe pak mira. Shumë e lehtë, o, po. O, mo. O, e kryva pa shazët në të porën. O, po të me pos kujtes. Ecë mëre. O, pështu, o. Për pak, o njerëz, pështu, o, Allah. Roqaj. O, qysh. O, ku me dik? Jo. Mirë. Më rrejtëm të checkpointi tjetër. Qak. O. Për pak, u, kashtu, vëlloj. O, qysh mëre? Yes. O, merë që të. Yes, e myta edhe njerë. Edhe e krejtëm edhe levelin e 10. Që të bojmë restart, të në kthejnë këtë jeta që është duhet. Edhe, o, po. Apo këto po të ka me gjujt. Kështu, o. Do të me hypë kjo njerë, më duket. A thash. Kështu. Mirë. Edhe morëm checkpointin tjetër. Edhe e kryva, shumë e lehtë. Shumë easy. Level 12. Opa, për pak smujta. O, qysh bre smujta. Edhe i herë të provojmë. Jo, tash besoj që mujna me hyp. Shumë easy. O, oh my God, ka shtu ro. Shumë i dëpt jam për së farë. O, po fort e kam i dy. O, qysh! Jo, bre, mo! Ma ka lëshu gullojnë. E kryo, mire. A, po më vjen e note që më hupi një. S'ka lidhje, nërëse. S'është kërgjë. Oh my God, bro. Jo. Atë s'ka lidhje se të kryqit level edhe. Mo, mos. Mirë. U kry edhe ky. Po. Mirë. Edhe kjo u kry. Të morëm. O, shtyje, alo, shtyje. O. Qështu. Merë më checkpointin. Shumë easy, njerëz. Qështu pe bojmë, njerëz, disa herë qështu, për arsye se ma mirë me ka një ma shumë. Jo, për pak së po. S'ko lidhje. Në rregull, opa, opa. A di shka po që po luhet unë me myt atë që e myt tash guri i madh. Edhe që. Më bëllë kështë. Edhe pak. Mirë. Kur nuk e di cili level është kë. 14, okej. Goti e pas nuk kry, njerëz. Apo valla që boss është i 15 level. Do mund kena me myt tash bossin e këtyne, njerëz, që që të mollën. Opa. Mirë. Ha, qështu du me prek kur luhet edhe ja hjek jetët ai në të po. Oh my God, për pak. Oh! Okej. A, këse janë të letë për mu. O, tash mi qetë dym duket. O. Mos të më qetë sasi me brinë, ase ta janë dym. Këta dëptin për mua. Oh, ju! Qysh besë s'mujta me kësi bëll. Oh! Bro! Që mos o të shtirë. Hajde edhe herë. Ah, myta. Oh my God. Kjo ka bo tepër nervoz. Kjo është u dek për pak. Veç u lëll se deku, dek është tash. Desh. E mytëm, njerëz, do më thonë, ma në fund e mytëm. Oh my God, që u shpërthy, njerëz, edhe. Oh, që ku i pas ka do vezë. Do vezë, mirë i kam. Që po dojnë me dojnë. Okej, që njerëz, ku është pjesa e dytë e lojës, do më thonë. Jeni të po që ku janë pjesa e tretë është The Box Factory, katërt është Battle for the Moon, edhe pesë është e fundi, do më thonë. Do më pas pjesë. Edhe njerëz, shpresoj që ka pëlqyer që kjo video, mos harroni me bo like, share, comment dhe subscribe, shihemi herave tjera, tung tung.